Horoskopi ditor, 24 janar 2024, parashikimi astrologjik i yjeve, horoskopi ditor dhe nisi me shenjën e dashit. Kjo është koha e duhur për të bërë plane të karrierës. Ju keni mundësinë për të mësuar për një tregti të re. Hyrja në një industri të teknologjisë së lartë do t'ju japë zgjedhjen e disa punëve fitimprurse. Ju jeni të lodhur nga detyrimi për të marrë çfarëdo lloj pozicioni që është në dispozicion. Qëndroni të gatshëm për rritje. Demi, udhëtimi në një vend tjetër ka për të ndryshuar opinionin tuaj. Në vend që të ndiheni të detyruar të qëndroni në një vend, do të jeni të hapur për të zhvendosur. Të jetoni në një vend të njohur për bukurinë e tij natyrore ka për të nxjerrë më të mirën tuaj. Nëse nuk e flisni gjuhën e këtij vendi, duhet ta mësoni për të patur dhe më shumë përmirësim, apo edhe për mbajtje të një kursi keni për të bërë të mundur zhvillimin. Binjakët, do të jetë tepër joshëse për të ndarë një histori me ngjyra me miqtë, duke mos nxjerr shumë sekrete, por mos u habitni kur t'ju jepet një detyrë mirë si një lloj dhe shpërblimi gjithashtu për një diskresion tuaj. Në krau tjetër, nëse jeni në një marrëdhënie, është veçanërisht e rëndësishme të mos zbuloni sekretet për partnerin tuaj, sepse disa gjëra duhet mbahen për vete. Gaforrja. Do të jeni në gjendje që të bëni ndryshime me një mik apo të afër, bëhuni i pari që ka për të zgjatur degën e ulirit. Ofrimi i një falje të sinqertë do të hap derën dhe rrugën për një pajtim. Nuk ka rëndësi se kush ka të drejtë, e gjithë kjo dramë ka ndodhur në të kaluarën dhe duhet lihet atje. Është momenti që të kthehet një fletë re. Ndaloni gjykimin mbi zgjedhjet e njëri tjetrit. Ju jeni njerëz shumë të ndryshëm. Luani. Kjo është koha e durë për të përmirësuar veshjet tuaja. Blerjet e rrobave të reja do të sjellin pranverë dhe një shkëlqim në sy tuaj. Nga krau tjetër të dashur, Luan, thuhet se zgjidhni copa që përputhen me karakteristikat tuaja më të mira. Sapo të sjellin këto blerje në shtëpi, do të kuptoni se nuk keni hapësirë të mjaftueshme për to. Nisuni për të patur më shumë mundësi dhe për të parë diçka të bukur për veten. Virgjëresha. Ju keni çdo të drejtë, jeni krenar për arritjet e fëmijës, keni kontribuar për suksesin e tyre. Me rastin e tij suksesi, blini atyre një dhuratë për të përmbushur dhe më shumë lavde për ta. Një nxitje e vogël nuk ju bën keq. Kur ju tregoni besimin aftësitë e tyre, besimi i tyre ka për të rritur akoma dhe më shumë në potencialin e tyre profesional. Peshorja. Jeta juaj në shtëpi po kalon ndryshime të mëdha. Në vend që të bësh ballë këtyre ndryshimeve, bëu më i dobët para atyre, sepse në fakt duhet që të kesh urtësi dhe për ulësim për të përballur me disa gjëra në jetë. Do të keni disa përfitime të mëdha nga një marrëveshje e re dhe në fakt të jetosh në një zonë të bukur natyrore ka për të dhënë një frymëzim shumë të madh artistik. Akrepi. Për ju të dashur akrep, thuhet se një udhëtim i shkurtër ka për të ndryshuar opinionin tuaj. Në vend që të jetoni me një zhgënjim, ju do të bëheni me një fillim të ri, cili në fakt ndjekja një kursi apo dhe fillimi një projekti kreativ janë midis mundësive potenciale. Të gjesh prizën e një shprehje të vetes ka për të qenë çlirimtare. Në të kaluarën ju është kërkuar që të mbani ndjenjat tuaja nën kontroll. Tashmë jeni i lirë dhe bëni si ju pëlqen. Shigjetari. Për ju të dashur shigjetar, yjet kanë premtuar se është koha për të mësuar vlerën reale të parave. Bërja e kursit menaxhimit të parave ka për të ndihmuar të ndërtoni një pasuri. Disa nga qëndrimet po ndëmtojnë suksesin tuaj financiar. Sa më shpejt që të ndryshoni mendimin, aq më shpejt kalni dhe për të tërhequr kështu dhe oferta fitimprurëse pune. Ata që do të ndihen të kërcënuar nga progresi juaj do të përpiqen që të kenë disa ndryshime për vete. Bricjapi. Fuqitë tuaja bindse se janë shumë të forta, por nga krahu tjetër merrni këtë mundësi për të promovuar disa ide tepër të guximshme. Njerëzit të cilët dikur u përpoqën për të bllokuar rrugën tuaj do jenë më shumë të shtrirë për të patur dhe për të hapur disa mendime pozitive. Kritikat të mëparshëm tani do të mund të kuptojnë që propozimet tuaja kanë merita. Ujori. Mendimi për të kaluar dhe për të shtyrë të bëni një ndryshim dramatik do të jetë momenti i duhur në fakt, sepse në vend që të ballafaqoheni me një ankth në mënyrën e vjetër, do të adaptoni një lloj qasje tjetër. Supozimi në çdo gjë që do të funksionojë në hap do të këshillohet. Shqetësimi kur nuk zgjidhet asgjë, sidomos për shenjën e ujorit. E 12-a zodiakale është Peshqit. Punësimi në një organizatë humanitare ka për të vënë në rrugë njerëzit të cilët do të kenë influencë. Miqtë tuaj të fuqishëm janë në gjendje që t'ju ndihmojnë personalisht por dhe profesionalisht. Nga krau tjetër mos hezitoni të kërkoni individit pa njohur një mënyrë shoqërore apo dhe profesionale për një referencë të caktuar. Ju do të ktheni një shans për të kthyer më shumë dhe më shpejt çdo gjë në favorin tuaj dhe ndoshta më shpejt se prisni.